Vatra e zjarrit në pyllin e Gjorgozit të Patosit vijon të jetë aktive prej disa ditësh. Zjarfikësit po hasin vështirësi në shuarjen e flakëve për shkak të terrenit të vështirë. Para disa ditësh, kjo zonë kodrinore e mbjell me pisha u përfshin nga flakët duke krijuar vatra të shumë të zjarri që u favorizuan edhe nga era. Si pasoj, qindra hektar dhërën pishe mbetën të djegura. Edhe këtë të djel, i pranishëm në vendngjarje ka qenë reparti zjarfikës i Fierit, për terreni po u krijon vështirësi. Në ndim të tyre janë nisur edhe zjarfikës të repartit të Patosit. Fatmirësisht, vatra ndodhet larg banesave, për dëmi ekonomik dhe mjedisor është i madh.